Ndryshimet në kabinetin qeveritar ku katër ministrat Sajmir Tahiri, Ilir Beqaj, Bledi Çuçi dhe Blendi Klosi do të lënë detyrën, kanë sjell edhe reagimin e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Nga çadra e lirisë kreu i opozitës i ka cilësuar të gjitha këto shkarkime si karikaturë e shëmtuar e rilindjes. Ai tha se opozita do të rrihiqet nga rezistenca edhe sikur Rama të shkarkojë të gjithë qeverinë e tij. Basha tha se kushti mbetet largimi i Edi Ramës dhe krijimi i qeverisë teknike. Ne nuk jemi mbledhur këtu, as për koka turku, as për koka kecash, as për koka delesh. Jemi mbledhur për një mision të madhe europian që janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Nuk jemi mbledhur që Padrino të shkarkoj shërbëtorët e ti. Nuk jemi këtu për shërbëtorët e Edi Ramës. 1, 2, 3, 4, 14 po të doj, leti shkarkoj të gjithë, kjo lëvizje do të qëndroj e do të fuqizohet deri në largimin e Padrinos. Çdo përpjekje për të ikur përgjegjësisë me shkarkimin e shërbëtorëve të ti, nxjerr zbuluar interesin e vërtet të ti. Është gati të sakrifikoj gjithçka për pushtetin dhe pasurin personale. Çdo trup, çdo manovër për t'i hedhur hi syve shqiptarve, për t'ju a dhënë sapunin për djath, apo Tahirin për Ram. Vazhdon materiali për karikaturat. Është e pa pranushme. Protesta vazhdon e do të vazhdoj deri largimin e Edi Ramës, deri në garantimin e zgjedhjeve të lira e të ndeshme përmes një qeverie teknike me mbështetje të gjerë popullore që do të garantoj zbatimin e ligjit dekriminalizimit, pra largimin e çdo krimineli nga postet drejtuese që është tulpi i Republikës Vjetër dhe fundi i Republikës Vjetër.